Demokratike, përshëndetje, mirëserë dhe zemëpartë. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Rasti më i fundit ka qenë ai që u denoncua edhe nga piranjat, ku ne kemi parë një fenomen që është njohur në fakt edhe në zgjedhjet kaluara, i zhvendosjes së votuesve nga një bashki në tjetrën me kontrata fiktive të qerave. Ç'u mund na thoni ju për këtë rast dhe pse e shikoni të rëndësishëm këtë rast, megjithëse aty flitet për një grup të vogël njerëzish, po mund këtë qenë kjo diçka më masive? Patjetër, kjo mund të jetë edhe maja e icebergut, pra e shqetësimeve të cilat ne kemi përsëritur më një herë pas ditës së zgjedhjeve. Ne ishim të vetëdijshëm për të gjithë makinerinë e cila ishte vënë në funksion, një makineri e cila ka lindur, të themi, që në administratën e Edi Ramës, në administratën shtetërore. Kjo makineri është vënë në funksion, ashtu si ne e kemi përsëritur, si e kemi thënë dhe e rithemi, sepse janë fakte, janë prova, të cilat i konfirmon vetë kryeministri Edi Rama. Ai sot mburret me patronazhistët, ai sot mburret me aktivistët dhe thonë se janë kontingjenti për cilin unë duhet të jem krenar, kontingjenti për cilin Partia Socialiste duhet të jetë krenare. Pra është një provë e thënë edhe nga vetë kryeministri Rama. Është një nga faktet për cilat emisioni investigativ Piranja bëri që edhe ne ta mbështesim pra investigimin e tyre, provat e tyre. Janë dy personazhe, është drejtori i bashkisë Tiranës, Fatjon Dhuli dhe miku i tij Ysni Karaj, janë dy persona të cilët kanë në vazhdimësi të provave dhe në vazhdimësi të investigimit të Piranjave, ata theksuan se i pari ata kanë qenë kushëri të mi, ndërsa personi i dytë thotë nuk i mbaj mend këta persona. Pra janë, është një situatë në cilën gjithçka është e dukshme atvin. Dhe ajo për cilën ne shqetësohemi më shumë është se e gjithë kjo administratë është ende në presionin dhe në planin e Edi Ramës për zgjedhjet e ardhshme. Pra e gjithë kjo administratë nuk funksionon për qytetarin, nuk funksionon për shqetësimet tona, për taksat tona të cilat ne i paguajmë, por kjo administratë funksionon për të mbajtur Edi Ramën dhe një grup personash të cilët kanë mbajnë peng qeverinë, por edhe bashkinë. Kur flasim për bashkinë e Tiranës, për cilën kam qenë pjesë e shtabit elektoral të Belin Këlliçit, duhet të them me bindje se në Tiranë ka pasur një pjesëmarrje të jashtëzakonshme të administratës qendrore, por dhe administratës bashkisë në qendrat e votimit. Janë faktet të cilat ne i kemi depozituar në SPAK, janë faktet të cilat ende po mblidhen në selinë e Partisë Demokratike, janë video, janë dokumenta, janë foto, për cilat ne jemi duke shqyrtuar një dosje. Dhe ajo që dua të them, Edvin, është